Natriumi krijon konfiguracion stabil nga transferimi i një elektroni te klori, ndërsa klori nga pranimi i këtij elektroni krijon gjithashtu konfiguracion elektronik stabil. Atomi natriumit shndrojnë në ion me ngarkesë elektrike pozitive ose kation të natriumit. Atomi klorit shndrojnë në ion me ngarkesë elektrike negative ose anion të klorit. Ionit me ngarkesa elektrike të kundërta e tërheqin njëra tjetrën me forca elektrostatike, duke formuar komponimin e klorurit të natriumit me formulën NaCl.